Gjirokastra ka pasur një tradit paktën edhe në periudhën e regjimit komunist, industrin e leht. Si me ndoni ta rivitalizoni atë? Ju keni shumë të drejt, ka qenë fabrika e duhan cigares, ka qenë fabrika e lëkur këpucës, ka qenë në PVA ose ndërmarja e prodhimit veshjeve. Interesante ka qenë dhe ndërmarja e artizanatit. E vërteta është që ato ndërmarje janë minimizuar ose kanë humbur vlerën e tyre. Po marrim fabrikën e duhan cigareve që nuk ekziston më, po marrim fabrikën e lëkur këpucëve që ka mbyllur aktivitetin e saj. Dihet që zona e Gjirokastrës, një pjesë e mirë e saj, është zonë zallishte, që është një ambient shumë i mirë për rritjen e duhanit dhe për rritjen e bimëve të ndryshme medicinale. Mbillet më duhan në Gjirokastër? Nuk mbillet më duhan në Gjirokastër. Përveç atit duhanit që në Gjirokastër nuk mbillet më as i lloj duhani. Po, përveç atit duhanit duhan mbillet. Në Gjirokastër nuk mbillet më duhan. Po. Në Gjirokastër nuk dihet ku shkojnë lëkurët. Në Gjirokastër nuk përpunohet më leshi, pra këto që janë produktet e para me të cilat Gjirokastra ka rezerva të mjaftueshme, në Gjirokastër mungojnë. Mungon përpunimi i tyre. Ideja është kjo, infrastruktura është, njerëzit që din ta bëjnë punën janë, pasi aseti më i çmuar i Gjirokastrës janë njerëzit. Janë dia, janë ata njerëz që kanë kontribuar gjatë gjithë jetës për të bërë atë shërbim. Pra, duke u thirrur, duke i ofruar klim të mirë të gjithë biznesmenve, pa tjetër që krau i lirë i punës së Gjirokastrës, lënda e parë e ofruar në Gjirokastër, nuk ka si të mos funksionoj, nuk e kuptoj si nuk ka funksionuar.